Kontoret. Hei, du og du med mor. Hei, du og du. Hei, du og du. Etasj. Në moshën me më tregu ju se qka o qëta që atje, a kali, a pel. Ha, pel. Pel. E ti? Magaro. Magar. Kom të shkur të i ka, përshoj. Magar. Një pik, shkojnë për grupin Malsort. Yes! Yeah! Ma ta qip, ma baj, lo ta qip.